Zoja Zotrin, përshëndetje, mirë se po takojmë në edicionin e radhës të Imazhit, është ky emisioni pasdites në Radio Televizionin e Kosovës. Edhe sot do të vazhdojmë të flasim për atë çfarë ka filluar të ndodhë dje në sallën, në fakt në objektin e Kuvendit të Kosovës, përpjekjet për të pasur dy seanca të jashtëzakonshme, të cilat deri më tash nuk janë mbajtur ende, po shtyhen nga ora në orë dhe ende nuk janë dhënë arsyet e sakta pse po ndodh kjo. Sot do të flasim me zotin Rexhep Selimi, deputet i Kuvendit të Kosovës nga Lëvizja e Vetëvendosjes. Mirësere zoti Selimi. Mirë. Faleminderit për prezencën tuaj në studion e Imazhit. Çfarë po ndodh zoti Selimi saktësisht? A e dini ju çfarë po ndodh? Unë jam me ju kësaj radhe dhe ndoshta bashkë mund të bëjmë pyetjen se çfarë po ndodh në ato zyra dhe në ato kancelarit të cilat po vazhdojnë të jenë të mbyllura, jo vetëm për qytetarët, por në këtë rast edhe për deputetët, dhe jo vetëm për deputetët e opozitës, por edhe për deputetët e mazhorancës, të cilët jo rrallëherë kanë qenë, si thosh, një farë lloj mekanizmi dhe mjeti i shfrytëzimit për situata të caktuara. Ajo çfarë ka ndodhur dje dhe sot në Kuvendin e Kosovës, është tashmë e ditur, pra, është që opozita në përputhje me rregulloren e punës së Kuvendit, duke respektuar rregulloret dhe duke i plotësuar këto normativa, ka kërkuar një seancë të jashtëzakonshme për dje në orën 10. Pra duke respektuar gjitha rregulloret dhe kryesia e Kuvendit, administrata pra Kuvendi, ka qenë i detyruar edhe në bazë të kushtetutës dhe në bazë të rregulloret punës së Kuvendit që ta hap seancën, pra ta respektoj këtë kërkesë, ku edhe atje është specifikuar saktësisht që me 40 nënshkrime thyrësi e cakton vetë orën, ditën se kur do të bëhet seanca. Pra, e kemi kërkuar për dje në orën 10. Çfarë ka ndodhur para mbrëmë? Në mënyrë ndoshta krejt klandestine dhe në format edhe taktika tashmë të njohura që po i zbajtojnë qeveritë njëra pas tjetrës, duke mos e përshtuar këtë qeveri që është sot, kanë kërkuar një seancë tjetër për orën 9, pra një orë para se të mbahej seanca jonë. Dhe e seancë po vazhdon ende, duke u shtyrë nga ora në orë dhe nga ditën e ditë, dhe ka tendencë që të vazhdohet edhe në të ardhmen, edhe në këtë rast duke i mohuar një të drejtë kushtetuese dhe ligjore opozitës që ta ketë seancën, ta mbajë seancën e saj të kërkuar në përputhje me 40 nënshkrime që kanë dhënë deputetët. E shohim sallën plenare të Kuvendit të Kosovës, se kemi mbrapa në prapavi dhe është bosh. Në qoftë se i referohemi asaj çfarë po ndodh aktualisht, lajmi i fundit është se deputeti Imazh ka thënë që nuk do të marrë pjesë në këtë seancë dhe që i bie që 61 deputet për seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga qeveria, vështirë se do të mund të bëhen në qoftë se zoti Zeka nuk do të marrë pjesë. Siç po duket edhe sot, jo vetëm nga kjo që tha zoti Zeka, por edhe më herët kur po vinë nga ambientet e Kuvendit dhe deputetët caktuar, veç sa e konformuan se nuk do të ketë mbledhje pra seancë të thirrur nga qeveria as sot. Por duket që kështu qeveria po e bën, se thosh, një lloj taktizimi që të vazhdoj kështu deri ditën e premte. Nuk po spekuloj, po i referohem gjithsesi gjithë atyre çfarë po dëgjojmë nga kolegët tonë, që para takimit Thaçi Vučić të mos ketë asnjë ngjarje e prodhuar nga Parlamenti i Kosovës. Dhe aq më tepër pra të mos ketë shans as opozita, as deputetët thërrës për seancën e jashtëzakonshme, pra të thirrur nga opozita, pra të mos kenë mundësi që të prodhojnë lajm për ta, por në këtë rast që ne të mos kemi mundësi që të prodhojmë vendim të seancës, sepse dihet tashmë që ne kemi thirrur seancë dhe kemi një projekt rezolut. Pra, për ta shmangur atë rezolut, të cilën ne kemi projekt, po vazhdohet të taktizohet me forma të tilla dhe de facto ne që nga dje në orën 10 e kemi thuaç të uzurpuar, pra të drejtën tonë për të mbajtur seancë, respektivisht të uzurpuar edhe sallën plenare. Në qoftë se i referohemi asaj çfarë ka thënë sot presidenti Thaçi për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë, besoj e keni dëgjuar, atë çfarë ka thënë që arritja një marrëveshje do të thotë fundi i konfliktit dhe luftës dhe mos arritja një marrëveshje do të thotë që të vazhdohet në këtë situatë çfarë jemi. Dhe ai ka thënë është absurde çfarë të thej. Sepse fundi i konfliktit dhe luftës është më 12 qershor, kur këtu është futur NATO-ja, dhe NATO-ja është paqërues këtu, dhe fundi i konfliktit dhe jasoj luftë pra që ka ndodhur pra atëherë më 12 qershor. Nëse thuhet kështu, që fundi i konfliktit dhe i luftës ndodh nëse ne arrijmë marrëveshje, i bie që ne jemi në luftë. Ne në fakt nuk jemi në luftë. Dhe kjo luftë ka përfunduar tash e 19 vite. Pra, kjo është një absurditet përtej
asaj çfarë Ta thash citoj sakt, duhet pasur frikë nëse nuk arrihet një marrëveshje me Serbinë. Askush nuk duhet të friksohet nga arritja e marrëveshjes së Kosovës dhe Serbisë. Po, kam lexuar këtë. Dhe kjo është një kërcënim i drejtë për drejtë ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës, të cilëve u jepen vetëm dy alternativa nga ana e Thaqit. Pra ky është kërcënim për ne. Sepse Thaqin këtë rast si presidenti i Republikës Kosovës, po na kërcënon me fuqinë e Serbisë. Sepse kërcënimi drejt për drejt ndaj qytetarëve, sepse po jep vetëm dy alternativa. O duhet të nënshtrohemi vullnetit të Serbisë, këtë rast edhe marrëveshjeve të imponuar nga Serbia, o do të kemi luftë. Në fakt nuk do duhet dhe nuk do duhet bëhet asnjëra dhe as tjetra. Madje është e kundërta, se nëse vazhdohet në këtë trend, pikërisht kështu rrezikon paqen, edhe Vučići edhe Thaçi tashmë një tandem i pandashëm në këtë projekt të përbashkët. Pra ky është një kërcënim i drejtë për drejtë që Thaçi i bën qytetarët e Kosovës me anë të fuqisë së Serbisë. Zoti Selimi, e keni thënë shpesh, por dua të di në momentet e fundit, nëse vetëvendosje një mend vazhdon të mendoj që duhet rezolut për mos bisedimet me asnjë shtet për kufit e Kosovës. Lëvizja vetëvendosje e ka shumë të qartë se çfarë duhet bërë tani. Po ashtu siç e ka të qartë edhe në vazhdimsi çfarë është dashur të bëhet dhe çfarë duhet të bëhet edhe të ardhmen. Pikërisht lëvizja vetëvendosje është ajo e cila ka paralajmëruar këto situata dhe neve na vjen keq që nuk na ka demantuar koha. Do të donim që të mos kishim të drejtë kur kemi pas paralajmëruar që do të vijmë një ditë në këtë pikë, në këtë situatë dhe ja erdhëm. Tash, lëvizja vendosje ka shumë të qartë çfarë duhet bëhet tani. Ai çfarë duhet bëhet tani është që të ndalë Thaçin në projektin e tij që ka me Vučićin për Kosovën. A mund ta ndaloj një rezolutë e Kuvendit të Kosovës? Ndoshta nuk mund ta ndaloj, por duhet ta zhvesh nga çfarë do lloj kredibiliteti që ai mund të thirrë në të. Sepse ne e dim që ai e shkel edhe rezolutën në Kuvendit, siç ka shkelur edhe 4 rezolutat e mëhershme. Dorë në zemër, rezolutat jo që janë respektuar gjithnjë nga të gjithë liderët institucional. Zakonisht qeverit, pra kur ka qenë Thaçi kryeminist, nuk janë respektuar. Pra ky njeri nuk i ka respektuar rezolutat e Kuvendit as kur ka qenë kryeminist. Mund të mos e respektoj as rezolutën që ne e nxjerrim nesër. Por ne duhet edhe një herë t'ja bëjmë të qartë edhe atij. Jo pse nuk e ka të qartë, por duhet t'ja bëjmë të qartë edhe opinionit, edhe gjithë faktorët të brendshëm dhe të jashtëm, që ky njeri tashmë është pa kredibilitet. Dhe një rezolut e manifeston edhe një herë jo kredibilitetin e këtij njeriu, i cili as nuk duhet të guxonte të merrte hapa çfarë ka marrë tani. Prandaj, edhe një herë Kuvendi duhet të rreshtohet në anën e pavarësisë, në anën e sovranitetit dhe integritetin territorial. Pra, në mbrojtje të integritetit territorial duhet rreshtohet Kuvendi dhe le të dihet që ky njeri nuk ka kredibilitet. Përderisa ky njeri ka shkelur edhe kushtetutën, siç po bën tani, ai mund të shkelë edhe rezolutat e Kuvendit. Por vetëm le të kuptohet që ky njeri kundër kushtetutës, kundër rezolutave të Kuvendit, po vazhdon të bashkëbisedoj me Vučićin. Zoti Selimi ka pasur interpretime të ndryshme se vetëvendosja, por edhe partitë tjera opozitare, në këtë rast edhe LDK-ja, edhe PSD-ja, e kanë më shumë këtë çështje me presidentin Thaçi se sa me procesin. Është kështu? Jo. Presidenti Thaçi do të mund, nëse do ta respektonte, pra nëse do ta luante rolin e vet kushtetues, ne nuk do të kishim këtë problem me ta. Se në natë e parë presidenti Thaçi, siç po i referohen ata që kanë zgjedhur, nuk e ka kredibilitet në asnjë president, sepse dihet e mënyra zgjedhjes së tij. Mund ta ketë president ai? Mund ta ketë, është president i lishëm, po jo legjitim, për shkak se që nga dita e parë nuk ka respektuar një normë kushtetuese, pra që të jetë person unifikues, të jetë figurë unifikuese, gjë që tashmë s'mund të mohohet. Kjo çfarë ne po themi që ai nuk është president unifikues. Nuk është vetëm kjo që nuk e bën kredibil këtë njerëz, por s'paku kjo. Prandaj ne nuk kemi problem me atë si person, ne kemi problem me qasjen e tij, me rolin e tij dhe me atë çfarë ky njeriu dhe pra me aktin e tij çfarë po bën tani. Ai në shkeljet e kushtetutës, ai në shkeljet e sovranitetit dhe të integritetit territorial që tash po e proklamon me këmbimin e territorëve, ai tashmë nuk më përfaqëson as mua, nuk i përfaqëson as qytetar dhe as vullnetin e qytetarëve. Të çështën e këmbimit të territorëve, sepse që të jemi korrekt në referime. Zoti Thaçi ka thënë, do të ketë korrigjim të kufive, jo shkëmbim të territorëve. Në fakt, si e keni lexuar ju këtë deklaratë? Ne e kemi lexuar dhe nuk kemi nevojë që ta interpretojmë shumë, sepse është e vetë interpretueshme, që Thaçi me këtë zhargon që po përdor tani, pra ka evoluar deri këtu dhe kjo ka pasur një farë dinamike ky zhargon i tij. Pra ai po tenton thjesht ta fsheh atë çfarë në të vërtetë po meton, po tenton,
po e avancon që të ndodhë në të ardhmen. Ai ka synim këmbimin e territorëve, dhe kjo tashmë dihet. Pastaj, ai as nuk e mohon këtë gjë. Edhe në disa raste në konferenca për shtyp, edhe ka pohuar gjë të tillë. Nëse kujtohet në konferencë të përbashkët shtypi me Vučićin. Po sido që të jetë, le të themi si çfarë tha ai, për korrigjimin e kufive ka thënë zoti. Dakor. Atëherë, për hir të dëgjuesve, ata rikthejmë në kujtesë si çfarë tha në vazhdimsi. Fillimisht tha kështu. Do të ketë kompromise të dhimbshme për Kosovën. Apo nuk tha kështu? Para disa muajsh. Dakor. Pastaj, avancoi me tutje. Tha do të ketë vendime të dhimbshme për të dyja palët. Pastaj, përjashtoi vijat e kuqe. Pastaj erdhi te korrigjimi i kufirit, siç e thot ai, dhe sot nuk e mohon këmbimin e territoreve. Pra nuk e mohon këmbimin e territoreve. Në disa raste edhe e pohon. Pra çfarë ka bërë ky njeri? Ka vazhduar që të përgatisë opinionin e vazhdimsi me një dinamikë të retorikës së tij, e cila gjithsesi sjell këtu. Dhe un kam dëgjuar shpeshherë që njerëzit nganjëherë më të drejtë edhe nuk e kuptojnë në gjithë këtë dinamikë, sepse ai jo vetëm që i ndryshon deklaratat e tij, po i avancon në realizim të diçkaje që çfarë në fakt po e pret qytetarin e Kosovës. A do të ishit ju pro një ideje që Lugina Preshevës me Tmexha dhe Bojanoci në rast të një korrigjimi të kufive, siç e përmend zoti Thaçi, të bëheshin pjesë e Kosovës, duke mos i dhënë asnjë pjesë Kosovës Serbisë, kuptohet? Po të ishte kështu. A do të mund ndodhë kështu në fakt? Me Thaçin e Vučićin, asnjëherë nuk mund ndodhë kështu. As me dakordimin e Vučićit e as me vullnetin e Thaçit nuk ndodhë kështu, sepse as nuk ekziston dakordimi i Serbisë që ti kthej territoret shqiptare atje ku i ka marrë, dhe as nuk ekziston vullneti i Thaçit për ta bërë një gjë të tillë. Përkundrazi, ekziston një dakordancë që të manipulojnë me opinionin me gjëra të tilla. Ne në vazhdimsi e kemi thënë, do ta themi gjithmonë, që të drejtat e shqiptarëve në komunat Presheu, Medvejsh dhe Bojanoc janë të shkelura. Dhe ato të drejta nuk guxon askërkush t'i mohoj, e aq më tepër t'i fusë në pazar. E aq më tepër askërkush, edhe as unë as ti, e askush çfarë do poziti që ka sot, nuk ka të drejtë të fusë në pazar, as të drejtat e shqiptarëve në Presheu, Medvejsh dhe Bojanoc, e as të fusë në pazar territoret qoftë brenda territorit të Republikës së Sotme të Kosovës, qoftë jashtë territorit saj. Prandaj, gjithë kjo çfarë po bën ai, është një manipulim, edhe aq më tepër është manipulim me çështje shumë të ndijshme, siç është çështja të drejtave të shqiptarëve në Preshevë, Medvejsh dhe Bojanoc. Po me atë çfarë ai po proklamon ndarjen edhe të Kosovës, ndarjen edhe të Luginës së Preshevës, si quajmë ne, për ndarjen edhe të faktorëve shqiptar në këto tre komuna. A është kjo, sepse kur po referohemi këtij diskursi edhe të ju si opozit, por edhe të pushtetit, sikur ka dhe interpretime, ka dhe analiza, sikur gjithë kjo po bëhet për pushtet, që vendi të shkojnë në zgjedhje. Jo, vendi shkojnë në zgjedhje nuk është thjesht çështje pushteti. Që vendi shkojnë në zgjedhje është që Kosova të shpëtojë, sepse ata që sot janë në pushtet kanë plan të keq për Kosovën. Dhe planin e keq për Kosovën do t'ja ndonin vetëm nëse nuk e kanë më këtë mjet siç është pushteti. Pra nuk është problemi që ne duhet vetëm ta ndrojmë pushtetin. Jo, ne duhen që këtë mjet që e kanë ata në dorë të mos e kenë në dëm të Kosovës. Nëse votuesit tyre u kanë dhënë këtë mjet, u kanë dhënë për të mirën e Kosovës, nuk u kanë dhënë për të keqen e Kosovës. Prandaj zgjedhjet e parakoshme do ta ndalin këtë trend të keq dhe do t'ja pamundsonin atyre që janë sot të veshur me pushtet dhe që po keqpërdorin pushtetin në dëm të Kosovës, në dëm të kushtetutës, në dëm të rendit kushtetues në këtë vend, dhe gjithsesi edhe në dëm të interesave të qytetarëve të Kosovës në veçanti, por edhe në dëm të interesave tona kombëtare në përgjithësi. Do të flasim tash për propozim vendimin e qeverisë së Kosovës për ekip negociator, të cilit do t'i printe zoti Fatmir Limaj. A keni problem me ekipin që është propozuar nga qeveria apo me procesin? Jo, ne kemi problem me qasjen çfarë ka edhe qeveria edhe Thaçi, pra edhe presidenca në raport me Kosovën. Ai çfarë po bën qeveria, po bën pikërisht ato që nuk do duhet ta bënte. Pra, qeveria në vend që të marrë rolin udhëheqës, po i plotson ekipin Thaçit. Dhe ky ekip çfarë sot dje në fakt propozoi kryeministri i Kosovës si ekip të ri negociator, nuk është asgjë tjetër vetëm që t'ia plotson ekipin e Thaçit, vetëm që t'ia ndërtoj fotografinë e Thaçit, dhe ta krijoj një farë kredibiliteti të Thaçit përballë Vučićit. Asnjë gjë më tepër nuk mund të bëjë ky ekip. Pse ju zoti Selimi si vetvendosi nuk pranoni të jeni pjesë e ekipit? Sepse ne nuk pranojmë të jemi pjesë
e planeve të tilla, nuk pranojmë të jemi as pjesë e ekipit thashit për këtë. Në asnjë variant nuk pranoni që të jeni pjesë e ekipit presidentit? Në asnjë variant. Edhe në qoftë se do të ketë një platformë me dytë treta që do të kalojë te kuvend, nuk ka kredibilitetin të përfaqësoj më tashmë. Po pyes diçka tjetër. Në qoftë se kuvendi i Kosovës do të miratonte një mocion të rregullt, një rezolut me 2/3 të votave që të formojë edhe ekipi negociator, do të pranoni të ishit me të në qoftë se rezultati thashë? Ne kemi problem në thelb me negociatat në raport me Serbinë. Nuk është problemi i dizajnit, se çfarë ekipi, kush do si do të quhet ekipi. Ne kemi problem me temat që i kemi në tavolinë me Serbinë. Këto tema që ne kemi në tavolinë me Serbinë nuk duhet i kemi fare. Dhe kjo nuk mund të ndryshohet gjatë rrugës. Nuk mund të ndryshohet përderisa thotë që është në aeroplan. Nuk mund të ndryshohet përderisa thotë që tashmë është në takime të vazhdueshme me Vučićin. Ai duhet kthehet. Dhe le të dihet një herë për gjithmonë që ky njeri nuk e ka kredibilitetin ta përfaqësojë me Kosovën, as interesat e Kosovës. Sa herë ka negociuar ky njeri, një të keqe ka sjellë Kosovës. Ktheuni pak në të kaluarën. Sa herë që nga negociatat që ka pas për UÇK, si përfaqësuesi i UÇK-s, e deri sot gjithmonë ka arritur vetëm të rrisë kredibilitetin e tij përballë, të quaj kredibilitetin e tij ose rëndësinë e tij përballë kundërshtarëve, duke dhënë pjesë nga interesat e Kosovës. Çfarë gabimi ka bërë në bisedimet për UÇK, për demilitarizimin e UÇK-s? Pra, ndoshta duhet ta përsëris veten kur e ka përfaqësuar UÇK-n, moment kur është kthyer ka qarmatosur UÇK. Pra, ja kështu negocion keni. Ju e kundërshtuat ju këtë? E kishit kundërshtuar? Se kam kundërshtuar, por natë nuk kam pas një rol publik që po flas. Unë po flas për referendum shtatorit të vitit 1999 kur ka përfaqësuar UÇK-n, vendimi ka qenë për qarmatosjen e UÇK-n. Në atë kohë ishit bashkëpunëtor shumë të afërt. Jo, s'kemi qenë bashkëpunëtor shumë të afërt. Si kemi qenë bashkëpunëtor shumë. Bashkëpunëtor shumë të afërt kemi qenë luftë, pas nuk kemi qenë bashkëpunëtor shumë të afërt. Kur ishte themeluar Partia Demokratike e Kosovës, ju ishit shumë afërt që të merrni një pozitë drejtuese. Po s'kam as marrë pozitë drejtuese, as kam qenë për këtë asnjëherë. Jo, s'po them që ke qenë, po prandaj ju referova miqësisë. Po mirë, si do të jetë, mund të misia është relative në këtë rast. Unë kam mund të jetë mik. Duke qenë miku nuk mund të amnestoj veprimet e këqija. Edhe sikur të kisha qenë miku i ngushtë i tij, të njëjtën gjë do ta thoja, sepse kjo nuk ka të bëjë me miqësinë. Nëse unë do ta kisha mik, nuk do ta kisha mendim të ndryshëm për atë çfarë po flas sot, sepse ne nuk po flasim për miqësinë ndaj një tjetrit. Unë po flas se ky njeri nuk është vetëm politikan i keq. Ky njeri është politikan i rrezikshëm. Dhe kjo doli, e kemi paralajmëruar dhe ja ku keni sot. Dhe këtë e kanë ditur dhe kanë thënë edhe ata të cilët sot janë pjesë e ekipit të tij. Edhe kryeministri Radinaj e din se kush është thashi. Edhe zëvendës kryeministri Selimi, shumë mirë e din kush është thashi. Mjafton vetëm të referohemi atyre çfarë ata kanë thënë për të. Do të ishte mjaft. Pra, si ne mund ta vlerësojmë tani edhe rolin e tyre kur të njëjtët njerëz të cilët dje e kanë kundërshtuar, e kanë denoncuar, sot janë bërë pjesë e ekipit të tij. Prandaj sot mendoj që çfarë mendoni ju që ka ndodhur që me që po bëni këtë analizë kështu që sot janë bashkë dhe bashkëpunëtor shumë të afërt? Po unë mendoj që këta s'ka kanë arritur që ta ndryshojnë thaqin. Ka ndodhur kundërta. Unë mendoj që këta nuk e kanë thaqin në dorë. Dhe sot në këtë situatë unë mendoj që është një fatkeqësi edhe për pushtetin e tyre se këta ja kanë frikën thaqit ndoshta më shumë sepse pikërisht thaqi ka në dorë pushtetin e tij dhe mund të rrezojnë nga pushteti. Dhe vetvetiu neve po na vije që ata janë të lidhur edhe përmes pushtetit me rolin që kanë sot. Por sidoqë të jetë, kjo mund të jetë e interpretueshme varësisht nga ona ime ose nga të tjerëve, por ajo që është evidente është që këta janë bërë bashkë jo për të mirën e Kosovës. Këta janë bërë bashkë për të arritur një marrëveshje të dëmshme me Serbinë. Dhe pse është të dëmshme kjo marrëveshje? Për asnjë gjë të tjetër sikur të mos ishte dëmshme. Për vetë fakti që sa kohë secili draft i marrëveshjes mbahet sekret ndaj qytetarëve, vetë kjo tregon që kemi të bëjmë me diçka të dëmshme. Po dua të kthehem te një çështje tjetër me çfarë përmendet UÇK-n. Po flasni për një dëm që këta sipas jush potencialisht mund t'ia bëjmë Kosovës në raport me Serbinë. Janë ndër njerëzit kryesorë të UÇK-s, zoti Selimi. Edhe? Dhe besoni ju që mund të vinë në një nivel të tillë që t'i bëjnë dëm Kosovës në raport me Serbinë? Se duhet janë mbes. Jo, po kërkoj analizën tuaj për këtë. Po, kjo nuk do të thotë asnjë gjë. Nesër mund të ndryshojë gjithkush, sepse edhe në proverb kinez thotë që qenja, s'po quaj mall, qenja që pritet më së shpejti, më së lehti është njeriu. Dhe pse ne duhet të themi që nëse kanë qenë dje të mirë, e kanë të garantuar që edhe nesër bëjnë veprime të mira. S'ka nevojë, unë s'po paragjykoj. Por nëse vërtet këta janë ashtu siç i njeh opinioni. Ju s'pi paragjykoni, po i akuzoni zoti Selimi. Dakord, hajde të flasim për këtë.
Nëse këta janë vërtet UÇK. Cilat nga idealet e UÇK-s ta po e jetësojnë sot? Cilën ma thuani? Cilën nga ato ideale që ka pas UÇK-ja sot këta po jetësojnë? Asnjërin kryesore për tyre. Sepse dihet që çfarë ka synuar ushtria shqiptare e Kosovës. Cili ka qenë qëllimi? Gjatë rrugës ka evaluar. Jo, s'ka evaluar asnjë moment deri me 12 qershor. Asnjë moment nuk kemi dëshuar deri me 12 qershor. Ushtria shqiptare e Kosovës ka luftuar për qërimin dhe bashkimin e tokave të pushtuara shqiptare. Kaq. Çfarë po bën këta në këtë hap? Çfarë po bëni edhe ju, zoti Selimi, në këtë aspekt, për amanetin e UÇK-s? Çfarë po bëjmë ne? Po. Po unë personalisht, ata thamë unë çfarë po bëj. Po. Unë po bëj sepse jam pikërisht në një subjekt politik i cili ka në platformë, në program politik një të gjë çfarë ka pasur. Bashkimi Kombëtar ndërkohë pretendon të votojë një rezolutë që të mos vitet për kufit e Kosovës. Kush e tha këtë? Ju keni thënë, keni Bashkimin Kombëtar. Lutem Në projekt rezolutë thuhet mos bisedohet për kufit e Kosovës. Nuk duhet të keq interpretohet. Nëse s'paku keq kuptohet, nuk duhet të keq interpretohet. Ha, si i bie. Kam dëgjuar dje nga një kolegi juaj në një pyetje që më është drejtuar, nëse ju jeni për Bashkimin Kombëtar, atëherë pse nuk jeni edhe për shkëmbimin, për ndryshimin e kufive? Po ne nuk mund ta bëjmë Bashkimin Kombëtar duke dhënë territorin e Serbisë, sepse atëherë nuk po dim. Nuk po e dim. Pse jeni të bindur që do të japen territorin e Serbisë? Kjo është çështja. Po pse a je bindur ti që nuk do të jepen? S'kam bindje unë, po pyes. Po edhe po pyes. Ju po konstatoni. Kam dilema. Ju po konstatoni. Jo, po konstatoj. Unë edhe herë po konstatoj. Nëse lëvizja vendosje, pra sot është kundër pazarit me territore, nuk do të thotë që kundër Bashkimit Kombëtar. Dhe ne nuk mund të arrijmë Bashkimin Kombëtar duke dhënë territorin e Serbisë, as duke këmbyer me Serbinë. Përkundrazi, ne s'po dojmë të arrijmë Bashkimin Kombëtar të Serbisë, po Bashkimin Kombëtar shqiptar. Dhe Bashkimi Kombëtar shqiptar nuk jepet duke dhënë territore. Aq më tepër duke ndarë territore. Duhet ndalim edhe një gjë. Po, faktet, bindja juaj, arsyeja juaj, pse ju insistoni, pse ju vazhdimisht të thoni që do të japet territori Serbisë. A mund të argumentojmë këtë? A mund të më sigurosh që nuk është ky plan? Unë s'mund të siguroj asgjë, po pyes të argumentojmë këtë çfarë po thoni. Atëherë pikërisht duke ditur ato çfarë po përgatit Thaçi dhe Vučići. A mendoni që Thaçi dhe Vučići kanë arritur që t'ja kthejnë Preševën, Medvegjën dhe Bojanosin Kosovës dhe Vučići sot të thotë më fal Kosovës që ti ka mbajtur të gjitha këto? A pretendojmë që do të jenë këtu? Apo është e kundërta? Nëse bëhet fjalë për këmbim territorësh, këmbimi nuk do të thotë që Serbia të na jap ne çfarë ka, po të na jap dhe të na marr. E kur bëhet fjalë se të na jap dhe të na marr, çfarë po kërkon? Edhe çfarë po ofron? Gjithçka po kërkon, asgjë s'po ofron. Përkundrazi edhe asaj çfarë Serbia do të ishte gatshme nesër të na afronte, është vetëm popullatën që gjendet në Preševë, Medvegjë dhe Bojanos, ashtu siç ka bërë dhe me tani. Po jo territoret. Ju me datën 7 pas nesër është paralajmëruar takimi mes presidentit Thaçit dhe presidentit të Serbisë Vučić. Në një farë forme keni paralajmëruar si subjekt politik protesta për të parandaluar këtë. Është afër të ndodh kjo? Sa është afër, është larg, unë duhet të them që është e domosdoshme. Do të ndodhin protestat? Unë mendoj që do të ndodhin protestat, do të ketë protesta në këtë vend. Sepse pavarësisht që pushteti po e mban fsheht projektin e saj të keq për Kosovën, një ditë do të zbulohet kjo. Ose spaku qytetarë do të kërkojnë ta dinë se çfarë po kurdiset për fatin e tyre, prapa shpinës së tyre. E para, e dyta, ajo çfarë garanton që se protesta është këmbgulësia dhe kënaqësia e kësaj klase politike që të shkojë drejt atij vendimi të dëmshëm për Kosovën, vendim të cilin ne nuk e dimë, as ti as unë nuk e dimë. Po të ishte e mirë të ta dinim. Para mendoj sigurt ishte ashtu, siç ne do të donim që Preševa, Medvegjë dhe Bojanosi të bashkaqësitë e Kosovës, ne do ta dinim, sepse këtë lajm do të na jepnë ata. Po nuk është kështu, prandaj e mbajnë sekret. Dhe duket që kjo vjesht do të jetë vjesht e protestave. E keni paralajmëruar, keni thënë vjesht e nxehtë do të jetë. Ju personalisht keni thënë kështu. Po kështu po shoh. Kështu po shoh sepse situata është e nxehtë. Vjesht e rënd mund të jetë, sepse situata është e rënd. Gjatë kësaj periudhe sa po qarkullon ky diskurs për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë, a ka ndonjë zyrtar të vetëvendosjes që është kontaktuar nga zyra e presidentit për t'ia shpjeguar këtë ide? Nuk kam njohuri për këtë. Deri më sot jo. Nuk kam njohuri deri më sot me këtë, që është kontaktuar dikush, aq më tepër zyrtarisht. Jo, nuk është kontaktuar. Përkundrazi, janë shumë të kujdesshëm që gjithçka të marrin në fshet nga lëvizja vendosje, po edhe nga qytetarët. Dhe nëse po sepse nëse e din lëvizja vendosje, ja shpjegon qytetarëve. Ndoshta faktorë tjerë brenda qeverisë e din, po ata nëse e din, se çfarë po bën Thaçi me Vučićin, do duhet t'ia shpjegoni qytetarëve. Në moment kur ne ta dim, do t'ia shpjegojmë. Zoti Selimi, po referohemi asaj çfarë ka thënë zoti Thaçi, sepse në fund të fundit
ai ka thënë që kuvendi do të vendosë për çfarë do lloj marrëveshje dhe do të ketë referendum. Ka kërkuar referendum me po ose jo për atë çfarë do të ndodhë. Këtë në absurditete. Ky njeri din edhe kësi kalkulimesh dhe manipulimesh dhe me opinionin. Për çfarë referendumi? A është pikërisht ai i cili është kundër referendumit. Dhe kur ne kemi kërkuar referendum, që referendumi të jetë pjesë e kushtetues, jetë kategori kushtetuese, ai e kundërshton gjë të tillë. Ky është një manipulim klasik. Për çfarë referendumi bën fjalë? Dhe në anën tjetër, si mundemi ne brenda territorit të Republikës Kosovës me referendum t'i kthejmë trojet tona që janë jashtë këtij territori. Edhe në aspektin juridik. Kjo është një prallë, një tendencë për të mashtruar dhe të manipuluar me opinionin. Pra gjitha këto çfarë i thot ai, i thot për të mbuluar diçka që në të vërtetë është e fshehur përpara kësaj retorike, që është edhe damshme, por është edhe manipulative. Kur përflasim për retorikën tuaj të partisë tuaj, por të partive opozitare, zoti tha që e ka quajtur në konferencat e tij për shtyp shumë shkatërruese dhe jo të sinqert. E ke dëgjuar besoj? Retorikë shkatërruese. Po. Ky është atë formulim i drejtë. Në atë por ai nëse ka probleme me gjuhën shqipe, s'po ku do duhet ta formulon të drejtë në gjë të tillë. Prandaj retorikë shkatërruese nuk ka ne kuptim. Patriot të vonuar, patriot fals në një farë. Po patrioti duhet të jetë patriot gjithmonë, sepse patrioti i vonuar ose patrioti i hershëm, që ti jesh patriot duhet të jesh gjithmonë patriot. Pra nëse ke qenë një herë patriot, nuk jetë të justifikon as një lloj, pra nuk justifikosh nëse tradhton, edhe dje ke qenë patriot, nuk mund të jesh patriot edhe me tutje. Prandaj patrioti i vonuar, folklorik. Këto terma i kemi dëgjuar sa herë. Po këto terma janë, kjo terminologji është në mungesë të aftësive të tilla për të formuluar atë çfarë mendon në vërtetë. Dhe Selimi, dhe sigurisht në gjitha këto negociatat, sidomos në negociatat me Serbinë, ka një rol të madh bashkia ndërkombëtare dhe po i referohemi prapë asaj çfarë ka thënë zoti Thasi, çfarë do marrëveshje që është e pranueshme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian është e pranueshme edhe për të. Ka gënjur. Sinqerisht po ta ka gënjur, se nuk është kështu. Madje, me relacionin që ka krijuar ai drejt për drejt me Serbinë, ai ka tentuar edhe të përjashtoj nga roli që kanë aleatët tonë strategjik. Qoftë faktorët evropian, të Bashkimit Evropian, qoftë faktorët e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra, duke qenë drejt për drejt në komunikimet e drejt për drejta dhe me vendimet e drejt për drejta dypolshe, në këtë rast Thaçi Vučić, atëherë ai ka përjashtuar. Ose në të paktën ai ka përqarë edhe faktorin ndërkombëtar për Kosovën. Sepse sot faktori ndërkombëtar të Kosovës nuk është unison sa përket asaj çfarë këta dy njerëz, këta dy individ proklamojnë për atë çfarë do të vendosnin për Kosovën nëse do t'ja lënim ne në dorë të tyre. Prandaj po mendoj që ai ka bërë 3 përçarje të mëdha. Pra, 3 faktorë kanë ndan dysh. Ai po mendon që me këto hapa të tij ta ndajnë dysh Kosovën, ta ndajnë dysh territorin, pra shqiptar, faktorin shqiptar në përshemën të Veç dhe Bujanoc, duke synuar ndonjë cop eventualisht të marrë nga atje, dhe ka ndarë dysh edhe faktorin ndërkombëtar. Që të mos them ka ndarë dysh edhe politikën në Tiranë, edhe Shqipërinë ka ndarë dysh. Kështu që gjitha këto kanë ardhur si pasojë e veprimeve të drejtë për drejtë aq që ka bërë me Thaçin. Prandaj ky lloj komunikimi i drejtë për drejtë i Thaçit me Vučićin ka pas pasojë këto, dama çfarë ka pas tani, por nëse do t'ja lejonim që të shkonin deri në fund këta dy njerëz, atëherë do të ketë pasojë edhe shumë më të riparueshme të ardhmen. Kemi edhe një ditë deri kur nuk e di se çfarë do ndodhë sonte. Kemi disa deputet në sallën e Kuvendit të Kosovës, nuk e di nëse do të jetë gati seanca që të nisë, nuk e di kush po mund ta dalloj sakt kush është kryesues, por ende s'ka. Regjia, lutem më njoftoni sapo të jetë gati, është zoti Veseli aty lart. Çfarë prisni saktësisht ndodh sonte zoti Selimi? Nuk e di se këto skenarë të fshehtë të kësaj klase politike mund të na befasojnë. Pra, por ai çfarë mund ndodh zakonisht kur është shef kohën që po i afrohet errësirës, ata dinë marrin vendime të rëndësishme. Ju kujtohet vendime shumë të rëndësishme ky kuvend ka marrë natën. Madje pikërisht për tema çfarë ne sot po përballemi, në 2013 është pas mbajtur një seancë gjatë natës kështu, kur ne atëherë kërkonim që të mos votohej, duke paralajmëruar që do të vijmë te kjo ditë. Besoj ju kujtohet ato seancat e vonshme. Pastaj kemi edhe seanca të tjera që janë mbajtur vonë. Çka si pjell mendja këtyre njerëzve? Prandaj edhe mund të na befasojnë. Ai çfarë do duhet ndodhte është që dje në orën 10 do duhet të ndodhte seanca me kërkesën e partive opozitare. Nuk e kam të konfirmuar, por e kam si lajm të fundit se mbase qeveria mund të kërkojë vetëm debat dhe jo votim të ekipit negociator në këtë seancë. Mbase nuk e kam ende të konfirmuar si lajm. Po ata mund të ndodhë kështu, për arsyeën se
Në fakt, debati është kry për këtë seancë. Debati është kry për këtë seancë. Ata tashmë... Me shpresën që do të shkojnë edhe partitë opozitare aty, sepse për momentin janë vetëm disa deputet të PDK-s aty. Janë disa deputet të PDK-s, duket që nuk është as nisma e as aliancën sa po duket atje mbrapa. Lista serbe vjen kur ti konvenon atyre dhe por që kanë thënë se nuk do ta votojnë ekipin negociator. Nuk e di. Kjo është lajmi i fundit. Po, nuk i kam dëgjuar. Mund ta kanë thënë, sido që të jetë. Ata kanë konfirmuar vetë deputetët pozitës këtë çështje që ata. Dakor, unë po të besoj, sepse s'ka mund të jem në vazhdimsi në ngjarje që kanë ndodhur, sepse ka shumë ngjarje brenda ditës dhe këtë se kanë përcjellë, sido që të jetë sot mazhoranca po dëshmon edhe një herë se në varësi të kujt e ka pushtetin e vet. Ne kemi paralajmëruar këtë situatë, sepse pikërisht kryeministri të zotit Haradinaj kemi thënë që po gabon që gjithë pushtetin e tij po lënë në varësi të listës serbe, sido qoftë tashmë duke ditur se secili deputet mund ta determinojë çdo vendim të parlamentit, kështu e kanë lyp, kështu e kanë gjetë. Dhe a do të mbahet seanca tjetër nëse do të përfundojë kjo e thirrur nga qeveria e Kosovës? Është obligative. Seanca e opozitës, është obligative, është obligueshme që administrata dhe kryqësia e Kuvendit ta respektojë të drejtën e deputetëve nënshkrues, pra që të mbajnë seancë të jashtëzakonshme, sepse ne kemi plotësuar normat. Por unë është sigurt se do të keni, sepse nisma socialdemokrate ka thënë që do të jetë aty. Është konfirmim nga zoti Bilal Sherifi. Ta shohim. Ne duhet na lojnë rrallën këta që kanë që tash e 30 orë apo më shumë se kaq e kanë uzurpuar, si thua, jo uzurpuar seancën, këtë sallën, por të drejtën tonë për të mbajtur përpasur seancë. Dhe aty do të pretendoni, do të mundoni që ta votoni mocionin. Ne kemi një projekt rezolut. Po. Do të ketë diskutime, debate dhe presim që të deklarohen edhe mazhoranca që a janë apo nuk janë, sepse projekt rezolut është kogja e thjeshtë, kogja është e qartë se çfarë ne kërkojmë. Zoti Ahmeti Sufi besoj e ke dëgjuar dje, ka thënë këtu se nuk e kanë problem me 2 pikat e projektit rezolutës të propozuar. Çfarë problemi kanë? Por e kanë problemin sepse jeni marrë shumë në tekstin para rezolutës me hyrjen e saj me presidentin e vendit. Tash avokat i presidentit Ahmeti Sufi. Unë nuk e di. Le ta konfirmojnë që është avokat i tij dhe të vjen seancë të thotë që është ashtu. Po sidoqoftë ai ka rastin që ta draftoj ose të kontribuojnë në draft rezolutën. Por nëse këtë ka problem që ne e kemi fyer presidentin e tij, le të vjen le ta thonë seancën, ndoshta edhe e kuptojmë. A jeni të gatshëm si opozitë që të bashkëpunoni edhe me subjekte të tjera nëse do të jenë në seancë që të harmonizohet projekt rezoluta? Gjithsesi, asnjëherë se kemi përjashtuar gjë të tillë, por ne kemi synim. Ne kemi synim efektin e kësaj seance, që askush të mos guxojë të negociojë. Për këto çështje çfarë ne i kemi tash të përcaktuar në projekt rezolut. Pra, shkurt e trup, ne duhet që thashin ta ndalim, që të mos ketë ai të drejtë ta negociojë as territorin, as sovranitetin, as integritetin. Në fakt, do duhet të ishte kundërta, sepse posti i presidentit do duhet që spaku të drejtat ose obligimet e bazë kushtetuese të respektonte, sepse ne e dimë që presidenti do duhet të ishte garantues i sovranitetit të vendit, i mbrojtjes kushtetutës, edhe ai po bën të kundërtën. Prandaj ne si parlament do t'ia ndalojmë ta bëjnë gjë të tillë. Po vetëm do të kërkoj nga regjia të më njoftojnë nëse do të shkojmë me seancën e Kuvendit apo do të vazhdojmë me pjesën e dytë të Imazhit. Derisa do të ketë seancën e Kuvendit të Kosovës. Nuk duket që është shpejt. Po, të shohim se çfarë ndodh. Zoti Selimi, të falenderoj shumë që ishe sot në Imazh. Kënaqësi. Dhe besoj që keni punë sërish në ndërtesën e Kuvendit të Kosovës. Atje po kthehemi. Faleminderit shumë. Faleminderit, kënaqësi. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë Imazhit. Do të shohim sapo të ketë zhvillimin e Kuvendit të Kosovës, do të jemi drejt për drejt sërish, kurse pas pak me ju do të jetë kolegja Aida Gashi në pjesën e dytë të Imazhit. Por nëse do të ketë zhvillime të reja në Kuvendin e Kosovës, do të jemi në Kuvendin e Kosovës. Faleminderit për vëmendjen. Do të takohemi nesër sërish në orën 17:15. Qëndroni me ne.